Ndërsa numri grave që përballen me kancerin e gjirit po rritet çdo vit më shumë, diagnostikimi nëpërmjet protokolleve të rregullta mjekësore është mënyra më e sigurt për të zbuluar sëmundje në faza të hershme. Mamografia mbetet ekzaminimi kryesor për gratë të moshës mbi 40 vjeç dhe gjatë muajit tetor numri kontrolleve është ndjeshëm më i lartë. Vetëm pranë Poliklinikës Qendrore në Tiranë kryhen rreth 70 mamografi në ditë. Muaji tetor është ai muaj që ka më shumë, le të themi, ka numrin më të madh të pacientëve që vinë dhe bëjnë depistimin, pra kontrollin për kancerin e gjirit. Numri është shumë i lartë në raport me muajt e tjerë, domethënë, shumë herë më i lartë. Brenda një dite ne realizojmë rreth 60 apo 70 mamografi. Edhe pse ndërgjegjësimi për kryerjen e mamografive është rritur vitet e fundit, sërish gjatë muajve të tjerë të vitit, numri grave që i drejtojnë qendrave shëndetësore mbetet i ulët. Kemi një ndërgjegjësim më të lartë dhe për zonat që janë zona më të thella dhe rurale, përveç se zonave qytetare që më parë, le të themi, ishin skeptik apo nuk ishin domethënë, le të themi, sikleti por ajo çka vëm re ndër vite që ndërgjegjësimi i zonave rurale është më i lartë në vitet e fundit. Në muajt e tjerë ajo që vë re që le të themi numri që vinë ose pacientët që vinë është shumë më i ulët vetëm në rastet kur kemi një indikacion klinik. Por kanceri i gjirit prek edhe meshkujt, ku vetëm gjatë vitit të 2024 u regjistruan 14 raste të reja. Imazheristi Gulien Paloka thotë se mënyra e ekzaminimit është e njëjtë. Ekzaminimi për meshkujt, për sa i përket kancergjit, është i njëjtë si tek femrat. Do të thënë, protokollet ekzaminues janë eko mame dhe mamografi. Kështu që është e vërtet, rastet janë shumë më të rralla të meshkujt, por që kemi edhe meshkujt që fatkeqësisht dalin me kancer gjiri. Ka evidentuar diçka, një informacion, ka prekur diçka dhe është drejtuar, le të themi, protokolleve pastaj nga, le të themi, mjeku i familjes apo onkologu, pastaj është dhënë për të bërë ekzaminim. Shërbimi i kryerjes së mamografisë ofrohet falas gjatë gjithë vitit në 16 poliklinika dhe spitalet në të gjithë vendin, si dhe në 2 njësitë e lëvizshme të mamografisë.